Ju e keni parë tashmë në promo në sjellë në ekranin e Vizion Plus që sot në orën 19:00 një event shumë rëndësishëm muzikor do të mbahet në qytetin e Tiranës, një event që përket të gjithëve është Wave Symphony. Jam në studio me Gerald Murrjen, tenor. Më bëhet shumë qefi që të kam sërish në studio për një event të kësaj natyre, shumë suksese. Për këtë po themi një nisë shumë e bukur për të takuar dy rryma që kryesisht qëndrojnë në vete, është klasike dhe popi. Popi, muzika, pop. Si më bëritëm të kjo i te Gerald, në folë pak më të. Në fillim ju falenderoj njëherë për ftesën, është disa da herë që ju më ftoni dhe jam shumë i lumtur që jam pjesë e këtij emisioni. Nisma ka nisur kjo ide, ka qenë para disa vitesh, ne në fakt jemi tre shok, tre miqë, të cilët kemi qenë në një klasë bashkë dhe e kishim menduar që kur ishim fëmijë këtë ide që pse mos ta ndërthurim muzikën e lehtë me muzikën klasike, duke qenë se klasike është pak më pak e pëlqyer nga njerëzit, kupton, është ka vetëm një kategori të limituar njerëzish, ndërsa muzika pop ka më shumë shtrirje, edhe pse mos i bënim të dyja bashkë. Edhe kështu lindi kjo ide, menduam edhe këtë do ftonim se duhen të ftuar të përfaqësues nga të dyja rrymat. Po. Do jetë Kasrio Tusha, mjeshtri i madh, do jetë Soni Malaj, do jetë Tiri, do jetë sopranoja nga Teatri i Operës dhe Baletit Renisa Laçka, është ndër më të mirat, ndër zërat më të bukur që kemi në teatr. Edhe menduam që të bënim një mix, kupton, edhe do jetë një formacion, një band mjaft i madh. Do jenë harqe, do jenë tungje, do jetë një band. Do jetë një simfoni tjetër. Do jetë një simfoni tjetër, po si që është edhe. Edhe do luajt edhe me instrumentat. Po, pa tjetër, kanë dhe ato pjesën, ndoshta dhe pjesën kryesore, mbështetje më të madhe të këngëtarit është bendi, shumë i madh. Keni përzgjedhur një nga sallat e reja që ofron Tirana përsa i përket aktiviteteve të kësaj natyre. Po, duke qenë se unë e kam nisur karriere muzikore në liceun artistike, thash koncerti imi pa recital, pse mos ta nisë aty ku e nisa në fillim edhe të jetë një augur i mbarë për të ardhmen. Është një risi, një tenor që mba një recital të posaçëm në këtë, po themi, përballje rrymash, apo jo? Po, është pak e si kleqme në fakt, duke qenë se edhe unë duhet të përshtatem me këngëtarin e muzikës lehtë, po edhe këngëtari muzikës lehtë duhet paka shumë përshtatet që të krijojë një lloj balance. Po, me sa kemi parë edhe në prova, gjithçka ka shkuar mirë dhe mezi po presim ditën e sotme që të shkëlqejmë gjithë. Janë pjekur kushtet për të mbërritur një përvojë të tillë artistike për qytetarët e Tiranës, apo është edhe një, po themi, pak objektiv personal nga ana jote për të qenë aty sot? Mund të them pak nga të dyja, duke qenë se unë u bë vite që kam eksperimentuar edhe në muzikën klasike, por edhe në muzikën e lehtë, edhe i kam bërë goxha prova edhe më përpara që kjo gjë të funksionoj sa më mirë, edhe thash pse jo, mos të bëj një recital edhe gjithë eksperiencën time ta demonstroj para njerëzve. Edhe ato janë shprehur shumë të gatshëm, edhe kam marrë me qindra mesazhe kur do bëhet, si do bëhet, me ftesa, me bileta. Por duke qenë se është recitali im i parë, mendova që ta bëj free për gjithë njerëzit edhe të festojmë gjithë së bashku. Pra gjithë ata që sot do të zgjedhin të jenë në orën 19:00 në Wave Symphony do të jenë të ftuar në infarkt, nuk do të ketë kosto. Do jenë miqtë e mi. Bashkëpunimi me artistët si ka qen? Okej. Janë përvoja të ndryshme, rrugë të ndryshme. E drejtë. Tirin kemi qenë të dy bashkë, kemi qenë në liceun artistik, ai studionte për kitarën, ndërsa unë për kanto, edhe jemi miqtë të vjetër. Me Renisën jemi njohur në Teatrin e Operës, kemi pas disa bashkëpunime, disa role të ndryshme bashkë. Me profesorin Kasrio Tusha kam pasur fatin që ta kemi edhe pedagog në Universitetin e Arteve dhe kemi bashkëpunuar disa herë në për koncerte ndryshme dhe paka shumë jemi të i njëjti nivel, dhe më thënë kuptim. Jo artistik, se aji është emër i madh, po ja dim njëri tjetër. Kuptoheni në gjuhën tuaj. Ndërsa me Sonin kam pasur fatin e madh që kemi pasur disa bashkëpunime këto kohë të fundit, disa koncerte dhe në fakt ajo kishte dëshirën e madhe që të këndonim këngët e saj, se kemi bërë disa tre duete të këngëve të saj. Por duke qenë që vetë formati Wave Symphony është një
një format që mendova të jenë vetëm këngët italisht, spanjisht, do jetë frëngjisht, anglisht, kupton, edhe mendova që koncertin e ardhshëm besoj do jemi me këngë shqip patjetër. Ndërkohë pritshmëritë tuaja lidhur gjithmonë me publikun. Ne dim që salla është e ngrohtë, është mikpritëse, ajo çka është përgatitur nga ju nuk ka diskutim. Por një përvojë ndryshe artistike në kryeqytet. Okay, kur e nisëm fillim, menduam te liceu, nuk e menduam që të zgjeroj ka shumë të bëjë kaq e madhe, kupton? Ne nisëm se edhe buxhetin e kishim shumë të limituar, kupton? Po u bëm një grup shumë i madh, jemi gati 30-35 veta që jemi një formacion dhe të gjithë nuk e kam menduar ndonjëherë këtë pjesën e pagesës, të gjithë kam menduar do bëjmë diçka të bukur, nuk ka problem, po të prej ndonjë gjë për ne, okay, nëse stërpon, mjafton që të kënaqemi, të argëtohemi bashkë edhe t'i tregojmë edhe tjerëve që jo vetëm profesionistët e vërtet mund bëjnë muzikë, po edhe ne të rinj që sapo profesionistë jeni dhe ju, por është thjesht ajo. Po thjesht eksperjenca që është pak më e limituar. Numri i fazave jo gjithmonë përbën termin profesionist. Duhet të kaluar disa etapa që akoma ne jemi të rinj dhe të përdorësh fjalën artist është pak e madhe për ne të rinj, kështu që duhet edhe pak kohë që punojmë. E përulur nga ana juaj kjo. Duhet se akoma sa kemi nisur, kështu që recitali i parë, por jo i fundit, besoj një përvojë, një test, do të jetë një fillim i mbarë për të sjellë ndoshta produktet kësaj natyre të tjera në vazhdim? Shpresoj, ne kemi ftuar disa nga profesionistët më të mëdhej, siç është profesor Zhani Ciko, do jenë disa të ftuar me emër të cilët edhe ato do japin kontributin e tyre, do japin një ide, një mendim që në të ardhmen ndoshta të korrigjojmë diçka që ta bëjmë akoma më mirë. Po nëse do ekzistojë kjo fryma e energjia e mirë e punës me ne të rinë, besoj që do kemi dhe në të ardhmen disa bashkëpunime akoma më të rëndësishme. Gerald, zakonisht recitalet, siç është edhe Wave Symphony, kanë brenda disi nga uni e artistit. Në këtë rast, ku e gjejmë Geraldin në gjithë të përvojë të bukur që është një miksim i rrymave, po dhe i artistëve dhe i përvojave të tyre? Duke qenë repertori që kam zgjedhur përfshin disa faza të jetësime. Ka disa këngë që unë kam nisur karrierën artistike edhe që më kanë shoqëruar gjithkohës. Ka disa këngë të reja të cilat mendoj që do jenë të pëlqyeshme nga njerëzit. Janë disa faza të jetës ime që unë i kam përzgjedhur, i kam bërë puzzle edhe shpresoj që të jetë si ai qilimi i bukur që të gjitha plotësojnë atë figurën e plotë për të kuptuar pak, ta njohim Geraldin në fund të kësaj përvoje. Gerald, përse, dhe kjo është pyetja e fundit, një qytetar i Tiranës duhet lërë gjithçka, unë e kuptoj, unë do të jem aty dhe të falenderoj shumë për ftesën. Duhet të lërë gjithçka në rutinën e tij në orë që çështë e vërteta mund të jetë duke dërguar fëmijën në shtëpi, janë duke u kryer ato punët e fundit që duhen për të mbyllur ditën, duhet të jetë aty në zemër të Tiranës, se vërtet vendodhja është për të vlerësuar, për të shijuar këtë përvojë artistike. Okej, unë me gjithë dashamirësinë time i ftoj gjithë qytetarët e Tiranës, do jetë një koncert ndryshe, një koncert i veçantë që besoj ka vite që nuk është vënë në skenat e Tiranës. Dhe shpresoj ta shijojmë gjithë së bashku, të festojmë gjithë së bashku dhe ju premtoj që s'do mbeteni të zhgënjur nga ky koncert. Pra, është për Tiranën edhe për audiencën që do të jetë sot aty. Jo vetëm për Tiranën, mund të vinë edhe nga rreth, kështu që hyrja është e lirë. Vetëm ju lutem, hajdeni pak më herët nga që vendet janë të limituara. Që mos ta bëni zhurmë kur faqja të jetë nisur. Gerald, falenderoj shumë për kohën. Kënaqësi vërtet e veçantë që të përcjellim aktivitetet kësaj natyre që i duhen më tepër Tiranës, por edhe gjithë Shqipërisë. Them mjaft mirë, duhet edhe një publik i cili nuk i përket vetëm kryeqytetit. Por uroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Më të mirat për ty. Faleminderit.